Ndryshe. Po, e po me foton për Elvanën, me Elvanën po gjithë. Reklama këtë pjesë, s'ka pas kaq shumë. Po, shumë reklama. Sa erdhi Ledioni reklama të vu. Apo ke sjell ti Ledion? Se tu pasaj s'ka emision i reklama. Mirë, mund ta ndihmosh me përgjigje të shkurtra patjetër, sepse Ledioni ju. Mjafton një zë i bukur në radio. Jo. Po një zë i shëmtuar, po që është i zgjuar, më thon, mjafton. Departamenti i ri i filmin Top Channel. Ku do shkoj topi me këtë risi? Qëllimi është të shkoj gjatë. Është një strukturë e cila është ngritur me premisat e diçkaje të qëndrueshme, por që do të varet shumë nga suksesi i filmit ton të parë. Nëse suksesi është Në Kuadër Dashurisë, ku edhe ti je një ndër yjet e filmit. Unë jam, ose jam mbyllë filmit, unë jam një ndër yjet e filmit. Se fatmirësisht për ne. A më pse hapu dhe kot Igor? Ore ti, ka xheloz, ti je vini xheloz, sepse për hir të vërtetës unë mendoj dhe natyrisht këtu mund të jem pak i anshëm si producent i filmit, por është kasti më i mirë i mbledhur ndonjëherë për një film në Shqipëri të atij zhanri. Në fakt kur shkova ishte vërtet emocionuese, po them, që të jetë Çim Xhepa në film. Çim Xhepa, Luanja, Beri, Zamira Kita, ti, ore kemi aq shumë aktor, të cilët dhe janë edhe për, domethënë, kur i thoja aktorëve dhe personazheve që shikoj se ti do vish, do bësh një skenë shumë të vërtetë, nuk jam për këtë punë. Dgjoj, ky është filmi, i thash, që edhe ajo skena që është vogël, ajo skena do bëhet virale. Pra kjo është rëndësia e këtij filmi. Domethënë, është Luizi me Oltën, ai do shesi filmin thua, apo mendoj që Luizi me Oltën do ta shesin filmin. Kjo është e pakundur dështueshme, pra ata janë grepi për të sjell njerëzit në kinema, por un jam i bindur që njerëzit do dalin nga kinemaja jo vetëm me Luizin dhe Oltën, do dalin nga kinemaja me të gjithë njerëzit dhe madje do diskutohen, po aq mos më shumë edhe personazhet e tjerë që janë aty brenda. Skenari, për shembull, unë si mua, po? Më ka pëlqyer, shikoj, skenarin unë e kam parë në disa faza dhe e kemi ndryshuar me Kolon në disa faza. Skenarin unë kam lexuar për herë të parë një vit e gjysmë më herët, atëherë kur me Kolon diskutonin për si të mundemi të bëjmë një film e tjera me radhë, dhe më ka pëlqyer për faktin që më ka bërë për të qeshur me lexim të parë, që shumë e vështirë. Dhe kam qeshur mbi 3 herë dhe i kam thënë Kolos, okay, ky bën, natyrisht që ka vende që duhet të ke siguri te Kolos i regjizori i ri? Jo. Nuk ke siguri. Jo. Por nuk kam siguri te Kolos i regjizor, nuk kam siguri te vetja si producent, nuk kam siguri tek Rezgurashi si drejtori fotografie, sepse ne nuk kemi bërë ndonjëherë film, kjo është hera jone e parë. Dhe kur njerëzit të cilët kanë bërë film dhe janë pjesë e stafit, kam besim te ty që ke bërë filma dhe je aktor i mirë, kam besim te Olta Gixhari, nuk kam besim te Luizi. Kam shumë pritshmëri dhe jam i bindur që Luizi do bëj mirë, sikundër kam pritshmëri nga Sara Hoxha, po nuk jam i sigurt te Sara Hoxha, dua të di se si ide. Kam gjithë sigurinë e botës të ndriçim Xhepa, po nuk e di, sepse për shembull, po tregoj një rast dhe po mundohem të jemi shkurtër, një film të që pash më herët gjatë këtij viti, Bolero në vitin e pleqjve, me gjithë respektin për zotin Robert Ndrinika, më është dukur aktori më i dobët i filmit. Dhe natyrisht që në kështu raste është ti asnjëherë ti prirësh të kesh besimin tek njerëzit që kanë eksperiencën, por varet se si e gjithë gjëja është vënë në funksion tëndin, o varet se si është e gjithë tani aktori i dobët, sepse regjizori nuk ishte vënë në dur, apo nuk ishin fjalë të duhura që thoshte Berti. Mendoj që se interpretimi smundja, mendoj që është pak nga të gjitha. Mendoj që natyrisht regjizori, dhe për këtë besoj Kolo ka bërë një punë shumë të mirë, dhe e gjithë entourazhi rreth e tij ka bërë një punë shumë të mirë që të mund t'i japi secilit atë që i takon pa u munduar ta bëj si diçka që nuk është, dhe të punoj me eksperiencën e atyre që e kanë. Dhe natyrisht Bespi Traku për shembull është casting director i filmit, ai ka bërë një punë shkëlqyer me aktorët e rinj. Pavarësisht sa të famshëm janë në jetën e tyre jashtë filmit, pa ai ka bërë një punë shkëlqyer dhe aty natyrisht i jemi shumë falendërues, sepse e ka sjell aty ku duhet të gjithë personazhet, pavarësisht se ai që do punosh çik më shumë me mua, i thoshte. Patjetër, patjetër.
ndjes. Jo, jo, një pyetje kam me qenë te filmi se nuk e di, e kam sakt informacioni, por më duket një film shumë i madh që ti duhet ke shpar patjetër. Trainspotting duhet të është bërë me aktor zakonshëm dhe ka pasur shumë sukses. Trainspotting është bërë me aktor të zakonshëm, po sido qoftë aktorët protagonistë, duke nisur me Ivan McGregor, kanë qenë personazhet, domethënë studentë dal nga klasat e filmit. Okay. Ndërsa në këtë rast po flasim për personazhe showbizi, të cilët, okay, pra, do thua ti, okay, se dhe Elvana ka bërë një film. Pra, edhe ku diun, Ledioni ka bërë një këngë. Dakor, shumë bukur. Të gjithë mund të bëjnë çdo gjë. Problemi është se mbasi e kanë bërë, çfarë review shmerr. Dhe për shembull, un kur kam qenë tek filmi i Ermal Mamaçit dhe Elvanës, kur e kam parë, kam dashuruar më shumë Elvanën sesa Mamaçin. Do thua, "Okay, po prishmëritë i kishe më të ulta për Elvanën dhe prandaj ke pëlqyer më shumë Elvanën." Po edhe kjo goes, edhe okay, kjo shkon. Pra, në këtë rast un dua të vetme një gjë që ne duam të gjithë, jo vetëm un personalisht, por të gjithë ne, duam që njerëzit të dalin nga kinemaja më të lumtur se sa të shkuan në kinema. Se që do shkojnë në kinema, këtë e di. Po duaj që të dalin dhe të flasin për filmin me gjëra të mira, mos thonë ç'ishte ajo, ç'ishte kjo. Të urojmë shumë për industrinë e filmit, por ka një rrugtim filmi sipas producentëve që të ketë kinema, televizor dhe festival? Filmi i këtij lloji, pra filmi komedi, është i pakonsiderueshëm për festivalet. Okay. Pra, komeditë romantike nuk janë të konsideruara nga festivalet, mund të jenë si shfaqje jashtë konkurrimit, okay, nëpër festivale, por kjo për ne është diçka që nuk përbën interes. Ajo që ne duam të bëjmë dhe po punojmë për atë është që filmi të jetë në sa më shumë salla kinemaje në të gjithë botën, sepse ku ka shqiptar? Ku ka shqip? Po, po, jo vetëm, vetëm. Ku ka më shumë shqiptar, më mirë akoma. Do ta dubloni? Që, jo, nuk po punojmë për atë, po punojmë që të jemi në salla në Amerikë, në shumë salla në Amerikë, në shumë salla në Britaninë e Madhe, në shumë salla në Zvicër, në shumë salla në Itali. Të mundim të mbledhim sa më shumë italianë, shqiptar që jetojnë në Itali, shqiptar që jetojnë në gjithë botën. Por edhe miqtë tyre vënda, së cilët natyrisht mund t'i shpjegohet. Kur del në transmetim? Domethënë kur del në kinema? Në tetor. Është sigurt tetor. 100%. E kemi nxjerrë. Nëse u them që ju Ledion keni një instinkt vrasës sa i përket vizion, jo, jo, një sekond. Vrasës për të mirë, për televizionin, me habitin për të instinkt vrasës, na bëri të vrasësi artistik produksionin televiziv kinematografik. Nëse kushërit. Ke Ledion e ndjen? Shiko, s'm duket shumë e zgjuar si. Un kisha të vetë me një që nuk kam provuar në këto 20 e pak vite punë në industrinë e argëtimit, ishte realizimi një filmi. E kisha me shumë qef dhe nuk do doja të ishte ky momenti kur ndodhi. Mirë po, jam shumë i lumtur që ndodhi dhe unë nuk kam asnjë pritshmëri nga gjërat në të cilat përfshihem. Punoj jo, me shumë jo, pasion dhe nëse arrijet bukur, arrijet. Nëse jo, big deal. Dancing with the Stars kur fillon? Në tetor dhe ai. Tetor dhe ai. Mos. Sa do vuash? Tetori kuq do ta prezantoj, do ta prezantoj para Bora Zemani? Gjitha gjasat thonë që po. Unë nuk përfshihem me atë pjesë. Edhe vitin e kaluar kam qenë një nga ekzekutivët, por për drejtimin artistik, pra gjithë për pjesën e përmbajtjes. Se nxorra sot, nxorra sot një imitim të asaj të bërë detyrë të Boris, Boris dhe tha, duhet krevësh flokët sezonin tjetër. Kanal, domethënë është sigurt që është. Dgjoj, unë mendoj të gjitha gjasat janë për po, kështu që nuk kam se të them. Do un thon, ku ti un? Do jesh edhe ti? Prezantues. Wow! Po ka qenë ka e hatashme. Ka bërë një investigim dhe kanë dhënë popi këtë gjë se kam në takim pas orës. Eino nuk është e vërtetë, zemra rriqe. Sipas investigimit tim, un kanë dalë disa emra që doin pjesë Dancing with the Stars këtë vit. Është ti them, është Adi, nuk e di është e vërtetë. Adi kush? Krasta? Adi Proko? Ka një emër, ka një emër. Adi. Jo, një emër të famshëm. Adi Proko më pëlqen. Po tash. Adi Pojana. Adi Pojana. Nuk e di. Mund asta konfirmoj, asta mohoj. Okej. Okay. Ka një emër që është i sigurt që është? Një emër që është i sigurt që është apo një emër që është i sigurt që do doja unë të ishte? Vetëm Luizi Elli mos jetë. Lutem. Dgjoj. Po pse, po pse? Po pse më bë? Po pse? Po pse më? Po pse jo? Po pse po? Ishte shumë e bukur. Ishim në avion edhe ishim duke u ulur. E ke parasysh që thonë që në momentin e rrive do të ulemi? Ishim live të fare. Vjen një moment tani, vjen një moment që dikush çohet nga karriga dhe bën me vrap për të shkuar ke banjo. Dhe i thot ajo stewardesa, "Zotri, po ulemi, ulu në vend." Pse?
i thotë. Kjo ishte për... pse? Pse? Dhe pse tani, ëh? Pse? Uazëm. Që un jam në shkollën e vjetër Ledion dhe gjithmonë kam punuar me dorë. Shkurt, nuk është shkurt, po do ta them, nuk e di domrej. Dhe, ju jeni drejtuesit e emisionit, unë jam vetëm i ftuar. Shpejt, jo, nga që unë shkruj gjithmonë me dorë dhe kam jam i shkollës vjetër. Më pëlqen që ti shkruan me dorë. Ti punon me dorë zakonisht. Me dorë e kam timin, okay, shumë bukur. Unë kam disa pyetje në fakt që i kam kronizuar brenda një rubrike të quajtur kur s'ke pula pse bëni i shkot. Okay. E kam për veten time. E kuptoj. Dhe pyetja e parë është shtruar sipas një letre që më ka sjellë një zonjë nga Italia, dhe thotë: "Unë punoj prej shumë vitesh tek fabrika e prodhimit të makinës Lamborghini." Nuk jam dier shumë thot, por kam disa kohë që pres rritje rroge thot nga bosi im. Okej. Okay. Okej. Okay. Por deri tani asgjë thot. Ndërkohë kanë kërkuar këta të fiat puntos. Atë një pak unë të fiat punto? Me një pak shumë ndjenjë thot. Çfarë të bëj? Atëre zemra, nëse ti je aq budallaqe sa shkon të punosh ke fiat punto për më shumë lek, të cilat në fund të ditës prap nuk do i kesh sepse do rritet inflacioni, do rriti qeveria taksat. Të paktën ke Lamborghini, je për prestij se kur thua ku punon ke Lamborghini, te ishin ka pelën njerëz. E morë përgjigjen. Megjithatë, pjesë tuaj e sezonjës në shtator, në shtator. Kur do drejtosh një spektakël? Erdhën nga letra. Dgjoj, do ti që më ka marr malli, por duhet dikush të më shkruaj gjërat. Pra duhet që unë të mos jem aty për t'u siguruar që gjërat janë okay. Jam duke përgatitur Sarën për të bërë këtë gjë dhe po i them që me gjithë eksperiencën që ti ke fituar e tjera me radhë, do duhet që një herë në jetë më përdorësh mua si prezantues, ti je shefja ime. Është më mirë punosh edhe në punë përveç se në shtëpi. Me kë punoni, me Lojën apo me Sarën ti në televizion? Unë me të dyja punoj shumë mirë, me thënë të drejtën. Me Lojën e kam më të thjeshtë sepse për shkak edhe të eksperiencës kuptohemi pak më mirë me njëri tjetrin. Ndërkohë që Sara është shumë e drejtpërdrejtë, e di shumë atë që do dhe nuk del fare, edhe sikur ti të mundosh ta nuk e ha argumentin, do thojë. Ka një gjë, jo, nuk s'le fare. Ka një gjë që topi do befasoj përveç filmit sezonit që vjen. Sezonin që vjen, po mendojmë të hapim një orar porno. Jo. Kjo është gjë më bulli edhe është. Ka dhënë rekrutimi banorëve? Jo. Rekrutimi banorëve për BB3-in? Po patjetër, nuk ndalon kur. Në janar, ëh? Nis në janar, po. Mjes, besoj. Në mëngjes? Po, fillon. Femra më seksi shqiptare për ty në televizion dhe kush është? Oh. Wow. Balbona Çoba do thoja. Jo, Selim Lari. Po s'është më në televizion Valponco. Apo ti nuk më the femra më seksi televizionet në vitin e fundit. Vitin e fundit. Vitin e fundit. Ku do Megi Pojani mbase? Okej. Okay. Mashkulli më seksi. Mashkulli më seksi. Marin Mema. Marin Mema. Oh. Moderatori më i mirë i televizioneve. Mund të jetë burr apo grua? Burr apo grua? Burr apo grua? Të dy, thuaj një burrë dhe një grua. Të një burrë dhe një grua. Isli Islami burrë ndiu. Do shkoja, po isli apo nuk. Jo, nuk shkon. Do thoja Blendi Salaj për burrat, meqense e kemi dhe Tonin. Tonin. Dhe për grat do shkoja me Jamin. Me Jamin. Yeah. Emisioni më i mirë televiziv jo i Top Channelit. Emisioni më, atëre, un nuk është se shoh shumë gjëra që nuk janë në Top Channelit. Kosto mirë. Më pëlqen shumë gjyqit e Ardit Xhebrea. Ardato. Ua, kuskove. Do të thënë është. Më jo mbi radios. Më jam mbi radios, po patjetër ti je më jam mbi radios. Mund ta thuash se ky është emisioni më mirë radiofonik? Rastësisht. Me hope, por është. Domethën ka hope që bie, ka hope që ngrihet, por është realisht më i miri që ka Top Albania. Stop! Zinxhirin, të lutem, faleminderit shumë Ledion Liço. Faleminderit juve që më ftuat. Të bëni nat kush të do të kiti vinat kujdo, le të bëhet xhelos kush të doj. Unë jam Airplay Mode deri nesër në mëngjes do e kanë harruar. Ti nuk shkon në për emisione të tjera dhe janë 2 vjet. Përveç se kur dali filmi. Edhe pyetja është shumë në Salanda do vish? Në çfarë? U po. Në Salandë. Po patjetër, patjetër. Të shtu, jo këtë shtu, shunën tjetër, do bëjmë një fest, për qef. Ne do bëjmë një fest, kur të mbyllim gjitha xhirimet e filmit, se ti më duket se krebe pun, jo, kede ca xhirime këtu, kede dy ditë në Tiranë, po ne do krym xhirimet e filmit dhe do vinë të gjitha aty dhe do knaqem. E ka thënë, do vinë në Sarandë. Tu mush minë, ha, pyetja ime, zinxhirin. E Orilda tani po më mërzitet. E Orilda po më mërzitet shumë. Paska,
paske ardhur ti. Ja zemra e radios ajo është. Okej, faleminderit natë mirë gjithë ju që na ndoqët, sepse ne do kthehemi në shtator. Por do ndiqni edhe tre javë beste. Faleminderit shumë Ledion. Patjetër, faleminderit juve. Gjithë të kanë shumë të radios. Telefonik i viteve 1985. Natën natën gjithëve. Mirë dëgjofshim.